Aplikacioni Takvimi. Aplikacion që ju shoqëron çdo ditë në jetën tuaj fetare. Në Takvimi gjeni kohët e namazit, të paraqitura në formë rrethore apo si listë, me tregues të saktë të kohës së mbetur deri në namazin e radhës. Në pjesën e poshtme të aplikacionit mund të ndiqni videot më të fundit nga Myftinia e Shkupit. Me një klikim në ikonën qendrore, riktheheni menjëherë në kryefaqe. Takvimi ju mundëson pagesa online për sadakatul fitr, zekat, sadaka, donacione dhe anëtarësim në xhami. Për anëtarësim, thjesht zgjidhni llojin e pagesës, zgjidhni xhaminë, vitin e anëtarësimit, plotësoni të dhënat tuaja dhe me një klikim në paguaj, ju bëheni anëtar në vetëm pak minuta nga telefoni juaj. Libraria përmban video të Kuranit, Kuranin si shfletues dhe librat e botuar nga Myftinia e Shkupit. E gjeni listën e të gjitha xhamive të Shkupit, me lokacion të saktë për çdo xhami, për ta vizituar lehtë. Takvimi ofron gjithashtu kartolina urimi për ditë dhe netë të veçanta, drejtimin e kiblës me kompas, Imsakien, kohët mujore të namazit për çdo datë. Ju mund të aktivizoni njoftimet me zë, thirrjen e ezanit, si dhe të përcaktoni vendin, qytetin dhe gjuhën për informim të saktë sipas përllogaritjeve të vendit tuaj. Ky është versioni 425. Sigurohuni që aplikacioni juaj të jetë gjithmonë i përditësuar. Shkarkojeni tani aplikacionin Takvimi, falas në App Store dhe Play Store. Myftinia e Shkupit ju fton ta përdorni Takvimin për të thjeshtësuar dhe lehtësuar jetën e besimtarëve. Në shërbim të jetës fetare. Faleminderit për vëmendjen tuaj.